Analisti Sadri Ramabaja ka deklaruar se beson që ka lëvizje nga ana e grupit parlamentar të Nismas për zgjedhjet e kryekumvendarit në seancën konstitutive të kuvendit. Ishte një deklaratë që vjet si rezultat i gjendjes posesive, Kurti e ka të qartë se nuk është kryeministër në largim, por në ardhje. Duket se në këtë pikë ka lëvizje. Presë kjo do të ndodhë nesër ose të njëjtën, nuk ka kuptim që të vetë numërohet për shikim parë krejt procedurial e pastaj de facto me i të bllokohen sa më shumë. Mendoj se ka lëvizje dhe të tjera për post Nismas. Ka mbështypjen se ka lëvizje nga pozicioni i Nismas dhe rilezimi pozicionesh, deklaroi Ramabaja në emisionin Debat Plus. Ramabaja këto deklarime i ka lidhur me deklaratat e fundit të Kurtit për mos konstituitimin e kuvendit, duke cilësuar si një pengesë të qëllimshme nga ana e opozitës. Sa i përket kandidatës për kryetare të kuvendit Albulena Hadjiu në këtë protest, Kurti u shpreh se emri i saj nuk është as pak në diskutim dhe se bllokimi po bëhet nga opozita përmes refuzimit të votimit të fshehtë. Ndërka ai sot ka dështuar përsëri seanca për konstituitimin e kuvendit të Kosovës. Kjo ishte hera e 22 që mblidhej seanca për konstitutim, nuk u arritën votat e nevojshme që duhej që kuvendi i Kosovës të konstitutohej. Seanca e radhës është caktuar më datë 29 maj.